Mirëmbrëma të nderuar televizionistë, mirë se erdhët në emisionin Kënd Vështrim. I ftuarimi i radhës për sot është Zoti Lufter Xhuveli, kandidati i Partisë Demokratike për qarkun e Durrësit, por njëkohësisht edhe kryetari i Partisë Agrare Ambientaliste. Zoti Xhuveli, mirë se erdhët në emisionin Kënd Vështrim. Faleminderit për ftesën dhe meqense është herë e parë që vini në studion tuaj, me sa di është dhe televizioni i ri, do t'ju uroja sukses e rrugë të gjatë e të mbarë televizionit tuaj dhe të gjithë televizionistëve që ju ndjekin dhe do t'ju ndjekin. Faleminderit zoti Xhuveli. Unë do kaloj më njëherë tek pyetja e parë. Si po ecën pak a shumë fushat elektorale dhe ku po përqendroheni më shumë në rang vendi? Po, fushat elektorale them që akoma nuk ka arritur kulmin e vet dhe është në një proces dinamik tepër intensiv dhe me një rritje që unë nuk e kam vënë re asë njerë tjetër deri më sot në fushatat elektorale të më parshme. Kam shqipin që në tërsi, fushatat elektorale e koalicionit tonë të aleancës për punësim, për mirëqenje dhe integrim, është duke zhvilluar me intensitet plot dhe ka dhe një shkallë shumë të lartë të organizimit. Plas në tërsi, për koalicionin tonë që drejtohet, që udhiqet si shtjet nga Partia Demokratike. Përsa i përket fushatës elektorale të Partisë Agrare Ambientaliste, ne jemi të përfaqësuar me kandidatët tanë në 12 qarqet e vendit. Në mënyrë të veçantë kemi disa objektiva që shpresojmë të arrijmë ato dhe të jenë një kontribut, do thoshja, i vyer për fitoren e koalicionit tonë. Unë po vi sot nga qarku i Fierit dhe i Beratit, por ne në Fier pretendojmë që të nxjerrim një deputet, nga që puna ka filluar me kohë dhe është organizuar në mënyrë kapilare ose thellësishme. Gjithashtu, edhe në qarkun e Shkodrës, ne besojmë që do të kemi një rezultat mjaft pozitiv dhe mund të kemi edhe atje një deputet tjetër, sepse me të njëjtin kandidat kemi bërë provën gjenerale në rast se mund të shprehemi kështu në vitin 2009 dhe për pak gjë nuk e morëm mandatin e deputetit në qarkun e Shkodrës, por gjithsesi besojmë që në gjithë Shqipërinë do të jemi kontribues të rëndësishëm në fitoren e koalicionit tonë. Zoti Xhuveli, ju folët për fitoren e kandidatëve të Partisë Agrare Ambientaliste, ndërkohë që ju vetë jeni pjesë e listës së Partisë Demokratike. Po. Si e pritët kandidimin në qarkun e Durrësit dhe pse pranuat të ishte pjesë e një liste ku të jemi realistë, domethënë, nuk është në brezin e sigurt. Për dal fitues janë shumë pak. Sidoqoftë, kjo është një marrëdhënie, do thoshja, politike mirë kuptuese midis Partisë Agrare Ambientaliste dhe Partisë Demokratike. Pra, është një shenjë ose një sinjal i bashkëpunimit të afërt midis këtyre dy partive dhe e mirë kuptimit. Ne do të jemi, jo do të, por jemi duke punuar në Durrës për të maksimalizuar vota tona, të cilat për hir të së vërtetës duhet të thënë që nuk janë vetëm të një krahu, por nisur nga pjesa, si më thënë, e spektrit ton politik. Ne jemi një parti e qendrës dhe kemi mbështetës nga të dy anët, por jo vetëm nga të dy anët e politikës, por edhe nga ajo pjesa gri, nëse mund ta quajmë kështu, e cila nuk është e vendosur se për kë do të votojë. Pastaj ka edhe një çështje tjetër, të cilën për hir të realizmit unë duhet ta theksoj. Ka jo pak njerëz të cilët nuk janë të gatshëm të votojnë Partinë Demokratike. Por ama as Partinë Socialiste jo. Për një arsye ose për një tjetër. Atëherë urdhëroj ja ku kanë një parti tjetër të spektrit të qendrës, e cila është arrestuar në këtë koalicion, por që mund t'i besohet dhe programit ton, gjithashtu mund t'i besohet, është një program elektoral i hartuar, i përfunduar në maj të këtij viti 2013, dhe që është një program i cili tradicionalisht në dy mandatet e shkuara është integruar në programin e qeverisë dhe edhe në këto zgjedhje, si më thën, mendojmë se do të jetë pjesë e programit të qeverisë së ardhshme, duke qenë të bindur dhe duke besuar që koalicioni ynë do të jetë fitues dhe do të ketë, si më thën,
të drejtën të rikonfirmohet dhe të përformohet qeverinë. Pra, është një marrëdhënie besimi. Ju folni për programin, po. Ndërkohë që gjatë 4 viteve ju keni bashkëqeverisur me Partinë Demokratike. Po. Sa është realizuar programi? Po, atëre, të mbyll përgjigjen e pyetjes tuaj të mëparshme. Deri tani, Partia Demokratike ka 7 mandate në këto zgjedhje. Në zgjedhjet që po, më falë, në mandatin që po mbyllet. Unë jam i teti në listë. Natyrisht, nuk është një vënd i sigurt. Por, askush nuk ka, si me thënë, arsye që ta priashtoj në mënyrë absolute mundësin e marrjes një mandati të tetë nga Partia Demokratike. Duke parë intensitetin e punës, duke parë edhe mundësin e kontributit të aleatëve të që bëjnë pjesë në këtë koalicion. Jeni sigur në këtë që thonë? Pra, është kjo që po them. Janë 7 mandate që unë besoj që do të rikonfirmohen sërish të Partisë Demokratike, ndërsa mandati i 8 që do të më takon të mua në këtë rast, nuk është absolutisht i priashtuar. Ka shansë, por shanset janë të pakta, do të thosh janë. Momentalisht, do të shohëm se si do ecë dhe cili do të jetë rezultati. Por gjithsesi, e rëndësishme është që ne kemi një motiv më shumë për të kontribuar në rezultatin e përgjithshëm të koalicionit tonë. Kalim pak të pyetje më parshme? Po, pa tjetër. A janë përmbushur pikat e programit gjatë 4 viteve bashkëqeverisje me Partinë Demokratike? Shiko, Blerim, ne mund të them jemi shëmbulli i parë në këtë histori 20 vjeçare të jetës politike pluraliste në Shqipëri, që kemi hartuar një marrëveshje bilaterale mbi bazën e një programi. Kjo ka ndodhur në vitin 2005, midis Partisë Demokratike dhe Partisë Agrare Ambientaliste. Deri në vitin 2005, nuk ka patur asnjë marrëveshje të shkruar mbi bazë programesh. Ka qenë herë e parë. Dhe ne kemi përcaktuar pikat e përbashkëta që do të bashkëpunonim në 2005-ën midis Partisë Demokratike dhe Partisë Agrare Ambientaliste, dhe përgjithsisht do thoshnja, pikat e asaj marrëveshje të bazuara në programet tona janë realizuar. Kjo pastaj ka patur vazhdimsinë dhe inercinë vet edhe për mandatin qeverisës 2009-2013. Mos gabohem, po të bëjmë një bilanc, ju keni 8 vjetë qeverisje në Partinë Socialiste dhe 8 vjetë në Partinë Demokratike. Po. Ndërkohë që vazhdoni atakoni prap nga krau i majtë. Vazhdojnë, për fatë keq, është një absurd që vazhdojnë, por për këtë unë kam qenë i qetë me kohë dhe vazhdoj që t'jem i qetë pas një më dyshje për të vazhduar me këtë koalicion. Sigurisht jemi të bindur që këtë do t'jetë koalicion fitues, por në fund të fundit ne do të ndajmë me këtë koalicion edhe suksesin, edhe humbjen po që se do të ndodhë, sepse nuk mund të shprehemi kur me terma absolute në politikë. Por unë doja të spjegojësha për këtë që në 2005-ën ne ju përgjigjim ftesës doktor Berishës dhe të Partisë Demokratike, sepse nuk kishim asnjë detyrim moral ndaj Partisë Socialiste. Dhe e drejta për të vendosur ishte vetëm jona dhe askujt tjetër. Se nëse do t'i përgjigjeshim pozitivisht ftesës, apo jo. Ne nuk ishim një marrëveshje të shkruar me Partinë Socialiste. Ne nuk ishim listat të përbashkëta me Partinë Socialiste. Ne kishim e mbështetëm si parti me 3 deputetët tanë për një vit e gjysmë që nuk ishim të përfaqësuar në qeveri. Mbi bazën e një marrëveshje, le të themi, jo të shkruar, por një marrëveshje zotërinjshme, në rast se do të shprehem kështu, gentleman agreement, me Partinë Socialiste që... Marrëveshje mes gentlemanësh, do të thonë. Po, marrëveshje gentlemanësh. Ata nuk i respektuan. Ne respektuam. Për një vit e gjysëm, qeveria socialiste në vitin 2004 dhe për vitin e pjesën e gjysmën e 2005-s mund të ishte rrëzuar sa herë ne të donim, po që se do të donim. Për shkak se kishte 3 deputet? Po, 3 deputet. Dhe është mbajtur në këmbë me ata 3 deputetët tanë.
Dhe ne nuk e bëm këtë. Por, i qëndruam. Dhe pas kësaj ne s'kishim asnjë detyrim tjetër më ndaj Partisë Socialiste. Ajo është një dëshirë e tyre, si me thënë që ne të vazhdonim në atë koalicion, por me thënë të drejtën ka një dallim rrënjësor midis dy koalicioneve në aspektin apo në këndvështrimin, siç është dhe emisioni tuaj, të qeverisjes dhe të stabilitetit qeverisës. Mund t'ju them një shembull, sepse unë bëj pjesë në atë numër të vogël njerëzish që i një mirë të dy krahët e politikës, jo vetëm nga jashtë, por sidomos nga brenda. Sidomos nga brenda. Çfarë kupton me këtë? Kuptoj këtë. Mënyrën e komunikimit, aftësinë për të bashkëpunuar dhe për të integruar programet dhe idetë. Partia Socialiste ka qenë e pa integruar në vetvete. Në 8 vjet që qeverisi nga 1997 deri në vitin 2005, kryeministrat janë ndryruar 6 herë. Ka, do thonë që ka mungesë stabiliteti. Mungesë të theksuar stabiliteti. Ka qenë 2 herë Fatos Nanua, 2 herë Ilir Meta, 2 herë Pandeli Majkua në ato 8 vjet. Tani çdo kush mund ta kuptojë lehtësisht se çdo të thotë të punoj, të filloj të punoj një kryeministër me idetë e tij, se kryeministri nuk është një kompjuter i programuar, si më thënë, megjithëse tani edhe programimet kanë mjaft tolerancë, por sidoqoftë është një qenie, si më thënë, inteligjente. Ka nevojë për bashkëpunim? Jo, fillon ta zëm, ka një ide, ka një vizion. Dhe pa mbushur vitin, i thon, i këtij se do vi kryeministri tjetër. Fillon kryeministri tjetër me idetë e tij, me një program që e miraton në kuvend të qeverisë që krijon, dhe pa mbushur 6 muaj i thon, ikë se do vi ky tjetri. Atëherë s'ka sa të njohin problemet. Edhe ministrat janë ndruar rreth 70 ministra në 8 vjet. 8 vjet janë edhe 6 muaj. Pra i bie që një ministër mesatarisht të ketë drejtuar për jo më shumë se 14 muaj. Adi, sa të njohë sektorin, sa të njohë njerëzit, sa të filloj të konceptoj se çdo bëj, i mbaron mandati dhe i vjen tjetri. Me këtë nuk mund që të arrijet, si me thënë, suksesi i dëshurushëm, apo i pritshëm, apo i programuar, li të kjojmë. Ndërsa, nga 2005 deri në 2013, kemi një dallim tjetër, që është stabilitet e qeverisës. Qeveri pa të meta në këtë botë nuk ka, nuk gjendot në planetë. 180 ca shtete sa janë ato tani. Do thonë që ka të meta dhe partijet demokratike? Jo. Pa diskutim nuk ka qeverisje pa të meta. Nuk ka qeverisje pa të meta. Kush do thoshte këtë? Për mua nuk do ishte realist. Jo, kam këndvështrimin tim, kam mendimin tim për punët e për gjërat, por këtu hyn edhe toleranca edhe mirëkuptimi. Dhe ka qenë një qeverisje përgjithsisht e suksesshme, e cila meriton të vazhdoj dhe të votohet. Është një qeveri me stabilitet politik dhe me valenca të mjaftushme për të bashkëpunuar me aleatët. Ujë Gjuveli, supozojmë që edhe mandati 8, do të thonë vëndit 8, do të thonë mandatojni deputet. Po? Si konsiderojnë, do konsiderojnë deputet i Partisë Demokratike apo i Partisë Agrare Ambientaliste? Deputet i Partisë Agrare Ambientaliste. Po jeni listat e PD-s? Po dakord. Por ato mira vota që prodhohen nga Partia Agrare Ambientaliste në të gjithë vendin dhe që vënë për deputet të PD-s, ato nuk quhen deputet të Partisë Agrare Ambientaliste, po quhen deputet të PD-s. Me qemi në këtë pikë, sa vota pretendoni që të merrni në rang kombëtar? Unë besoj sa për 3 deputet. Ku e bazoni këtë? Po në provojën tonë, ne kemi qenë deri tani, ne kemi një histori parlamentare si parti. Kemi qenë të përfaqësuar në 4 legjislatura të Kuvendit të Shqipërisë. Kështu që kemi patur 4 deputet, kemi patur 3 deputet, kemi patur 1 deputet erë. Pra, nuk jemi një parti që nuk jemi provuar, që nuk jemi testuar. Dhe variabli ynë i votave ka qenë nga 30.000 në 50.000, duke përjashtuar të 2005-ën që votat u ngatruan si çdihet edhe
Kjaj Dushku i madh i famshëm, jo Dushku i 2001-shit, por Mega Dushku, po ta quajmë kështu. Prandaj nuk ka asnjë dyshim që ne do jemi kontribues. Kush është pika e juaj e fortë këto zgjedhje? Me çfarë do ta bindni elektoratin që do të votojë sërish? Jo, ne jemi një parti do thoshja me një profil të qartë. Ne kemi dy shtylla në programin ton. Njëra shtyllë është zhvillimi i zonave rurale dhe veçanërisht i bujqësisë, dhe tjetra është mbështetja për mjedisin, politikat ambientaliste, politikat mjedisore. Dhe pavarësisht që si më thënë dukshmëria e kontributit ton të deri tanishëm nuk është në raport të drejtë me kontributin që është dhënë, sepse dihet është mbi zotrimi mediatik i partive të mëdha, dihen interesat e medjave, të redaksive të atyre që bëjnë politikën redaktoriale të televizioneve, të gazetave, por realisht, programi ynë i 2005-ës dhe programi ynë i 2009-ës janë totalisht integruara në programin e qeverisjeve të deri tanishme dhe ne quajmë veten pjestar dhe kontribues në të gjitha realizimet të cilat për hir të së vërtetës janë mjaft të dukshme dhe mjaft të mëdha në këto 8 vjet. Do duhet të kaloja në një pjesë tjetër, pikërisht tek ngërçi që është krijuar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Cili është komenti juaj në lidhje me këto? Është një koment fare i thjeshtë, është një situatë absurde e... A ju shqetësohet kjo situatë e Komisionin Qendror të Zgjedhjeve? Natyrisht ka shqetësim. Sigurisht do të ishte krejt normale që të ishin 7 antarë të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe jo 4 sa që janë tani. Por, si thash, është një situatë absurde e krijuar, ndosha si një alibi para prake për të justifikuar nesër humbjen dhe duke u përpjekur që opozita të delegjitimoj rezultatin e zgjedhjeve në rast se ajo do t'i humbasë zgjedhjet siç edhe pritet. Mund përdoret si alibi nga... Po, besoj që po, se s'ka asnjë arsye. Nuk ka asnjë arsye. Dhe logjika ka qenë fare e thjeshtë. Ligji elektoral e thotë që do të ketë një Komision Qendror të Zgjedhjeve të balancuar, me përjashtim të kryetarit do t'jen krahët politik, do t'jen 3-3, dhe kryetarit do t'jet i majorancës. Nën kryetarit do t'jet nga opozita. Kështu është e përcaktuar në ligjë. Dhe me kalimin e LSI-s nga majoranca qeverise, tek opozita u përmbysën raportet. U përmbysën raportet. Nga 3-3 u bën 4-2. Po që se do të mbetesh statu quo-ja e antarëve të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Atëherë majorancës me të drejtë ju kushtëzua ndryshimi, është tjetër gjë pastaj që ajo u shoqërua edhe me një arsyetim ligjor. Sepse do të duhej që juridikisht të ishte e pacënueshme, si më thënë, po që se do të shkonte në një gjykatë të nivelit të lartë, po që se do ishte vetëm ky argument, ajo mund të ishte e apelueshme, mund të ishte e cënueshme. Atëherë u gjetë dhe ai modusi juridik dhe që janë rregull, por esencialisht këtë e din të shqiptarët dhe e kuptojnë dhe nuk ka nevojë që ta mbulojmë. Ajo duhet të bërë me dojmë, sepse fryma e ligjit është balanca politike. Balancat politike u prishën. LSI-ja kaloi ndaj më tan. Atëherë do duhet që opozita të nga 4 që kishte, të kishte 3 dhe majoranca të plotësonte të tretin që iku. Ky veprim u krye. Atëherë u gjet alibia dhe u tërhoqën antarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Kemi një deklarat kote fundit nga Jonathan Moore, që tha që e kam parasysh. Që tha mund të kaloj koleti zgjedhor për të marrë vendimet me shumicë cilësuar. Po, pa tjetër. A është zgjidhje kjo? Po, është zgjidhje. është zgjidhje. Zgjidhja më mirë do ishte që të ishin të 7 atje, por derisa nuk janë. Dhe kjo është një përgjegjësi e opozitës dhe jo e majorancës, atëherë ka zgjidhje ligjore të tjera. Dhe urdhëroj ja ku është. Nuk merret dot të azëm në ato raste që duhet një shumicë cilësuar,
ose një votim 5-2 në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, atëherë si në çdo rast tjetër, le të supozojmë që do të ishte komisioni I plotësuar me 7 veta dhe nuk do ta merrte dot vendimin 5-2. Dhe pala që humbet e çon në kolegj çështjen. Dhe kolegji vendos pastaj. Kolegji është mbi KQZ-n. Pra, është një zgjidhje ligjore. Nga e keqe, kuptoj. Dhe Gjuveli, pak më parë përmëndët Lëvizjen Socialiste për Integrim. Kemi një deklarat, ditë në djeshme, nga kreju I PSD-s Zoti Skënder Gjenushi, ku aludohet që DSI-ja, pas zgjedhjeve, do rikthehet sërish me Partinë Demokratike. Cilë është komenti juaj lidhje me këto? Nuk e di, nuk kam komente për këtë punë, sepse këto janë hamëndësime dhe unë përgjithsisht bazohem tek logjika dhe jo tek... Kemi një marveshje para zjedhore? Dhe jo tek... A mund të shkelin këtu marveshje para zjedhore? Dhe jo tek hamëndësimet. Shiko, të qëndrojmë shtë nëmbërët e të flasim drejt. Marveshja para zjedhore presupozon edhe një bashkëpunim apo një bashkëqeverisje pas zgjedhjeve në rrasë e ata do të fitojnë zgjedhjet. Pra, kjo e nënkupton. Pasaj se shdo bëjë lësia. Ajo është tjetër punë. është vetëm pjesa morale që e mbanë këmë dhe marveshët? Po, naturisht pjesë morale, se këto marveshët në disë partive nuk kanë bazë juridike. Njëra parti nuk mund të hedhë në gjyqë, palen tjetër, po kjese nuk I përmbajt marveshjes. Por, unë nuk mund të bëj komente për këtë qështje, sepse do të ishte një spekulim politikit cili nuk përputhet me konceptin tim të gjykimit të gjërave. Ajo varet nga lësia, si do të shikoj. Por, personalisht, më falem, personalisht nuk I parapëlqej shumë këto akrobacit politike të këti loj. Tani, deri sot në mbrëmje, jemi bashkë dhe nesër në mëngjes, unë ndahem dhe filloj të shajtuj me që kam qenë bashkë të paktën në nasë, së të kam lavdruar, së të kam kritikuar asë njëherë. Dhe nesër në mëngjes, qëmë piksa baut, filloj të them dhe të bëjë loj deklaratës. Këto nuk janë serioze në politikë, me gjithë të ndodhin. Partia Agrare Metalistë nuk ka numërus në qendrat e votimit, por ka vetëm vëzhgus. A jenë sigur për votat? Jo, as vërëtus nuk do të kemi. As vërëtus? Jo, në kodin elektoral, thuet që partit që janë të grupuara në koalicion kanë të drejten vetëm të një vëzhgusi dhe kuptohet që atë do të ketë kryesisht partia demokratike. Kërë ne kemi bërë bisedimet, negociatat për të formësuar koalicionin aktual tani që kemi me 25 parti, kemi biseduar dhe kemi rënë dakord, por kjo nuk është shkruar gjikundi, që të kemi një numër të caktuar vëzhguesish, me një ndarje, le të themi, proporcionale si pas peshës elektorale që ka se cila parti. Të shikojmë nëse do të realizohet apo jo. Ne do të kishim, si me thënë, nevoj për të patur të pakten në 3 ose 4 qarqe, jo në mënyrë të plot, por në pjesë më të madhe të tyre vëzhgues. Të shikojmë se si do të ecet. Sepse gjithnjë meraku është dhe ka një fjalë popullore që thotë që krabat të reqë nga vetja. Dhe ka një presion që ndodhë zakonisht nga deputetët që janë në atë pjesën gri të listës e qarqeve, të cilët mundet që t'jenë, mundet që t'mos jenë dhe bëjnë një presion gjithandej ku të mundin, po të mund të diskutushëm, ku të mundin mi gjitha strukturat që fshin partijake, mbi alehatët, apo mbi komisionet, për të siguruar mandatin e tyre. Ky presion është, por ne besojmë që drejtuesit e Partisë Demokratike do të dëshmojnë seriozitetin maksimal për të porositur strukturat e tyre në bazë
që të bëjnë një vlerësim fair me alat e tyre dhe për votat e tyre. Vlerësim i drejt, vlerësim të drejt, po, pa tjetër. Dhe Gjuveli, një pytje që bëhet zakonisht në fund të këti formati emisionit, të emisionit këndvështrim, është pse duhet t'ju votoj votuesi shqiptar? Në si parti apo koalicionin? Si parti dhe si koalicion. Po, do të dalë prapa tjetë e ka shumë arsye, ka shumë arsye. Por, unë do të ndalem pak tek serioziteti i qeverisjes. Ka shumë, ka shumë. Por, duhet të ndalem këtu nga që besoj që i një mirë mekanizmat qeverisës. Dhe, do marrë vetëm disa raste. Tani, njerëzit duhet të zgjedhin. Midis këti koalicioni dhe ati koalicioni tjetër të opozitës. Midis kryeministrit që ka majoranca aktuale dhe kryeministrit që pretendon që të drejtoj nesër, po që se do t'i fitoj zgjedhjet. Këto janë përgjësisht. Njerëzit kur votojnë nuk futen shumë pastaj në detaje. Atëhere, një nga çështjet themelore, thëmbra e Akilit do të thoshe, është politika e taksave, apo politikat fiskale. Është diskutuar gjatë për gati një vit. Taksa e shesht, apo taksa progresive. Që është komendë ju e lidhë me taksën progresive, me që rëmëndë? Unë besoj që taksa e shesht i përgjigjet më mirë. S'kemi një background ekonomik? Kam dhe një background ekonomik, më shumë përtep. Unë besoj që taksa e shesht i përgjigjet më mirë realitetit shqiptar. Kusen argumentat? Ndonë se mund që ti bësh edhe ndonjë një modifikim, por e parë në tërsi kështu, unë besoj që kjo e përgjigjet më mirë. Por do të dilja atje, e mirë apo e keqe, taksa progresive, Partia Socialiste i qëndroj deri para një muaj taksës progresive, dhe ka një muaj e këtej që nuk e përmënd më. Atëre, cile është politika fiskale, cilat janë politikat e taksave të koalicionit të opozitës dhe kërësisht të Parti Socialiste. Tani është filluar të flitet për një taksim të ndershëm. Që është kjo taksim të ndershëm? Kjo nuk eksiston në terminologjin ekonomike. Taksim të ndershëm. Nuk ka taksim të ndershëm, taksim të bazuar, apo taksim moral. Nuk ka, taksim i shpërur me shifra dhe me objekte konkrete apo me segmente konkrete të ekonomisë konkrete. Dhe asgjë nuk djetë, është krejtë e mjergullt. Do të keni vënëre, besoj, që ka një muaj që flitet për taksim të ndeshëm. Që është kërë? është krejtë utopik, krejtë iluzor. Do të e argumentet. Pra, kërë është një argument, dhe temi, për taksimin. E kishin deri dje taksimin progresiv, ta një ndryshuon në taksim të ndeshëm. Atër e tregon që nuk ka një shtyllë kurizore të politikave ekonomike dhe të politikave fiskale. Nërsa këtu e dim se që është aplikuar dhe unë jam dhe ata që besojnë se pikërisht fakti që Shqipëria nuk ra për tokë, asë nuk u gjonjëzua nga krizat, por sigurisht pati efekte, pati lëkundi ekonomia shqiptare nga kriza, ama Greqia ra për tokë, ekonomia greke urzua, ekonomia italiane u gjonjëzua, ra në gjunjë, nuk urzua plëtsisht, por ra në gjunjë, e dim të tërë, që u bë një objekt i madh diskutimesh në Bruxelles, në Bashkimin Evropian, ECJ-et, politikat shtrënguese, ndimat që u dhanë, ndryshimi i qeverive, e tërë. Ndodhe dhe kjo në Shqipëria? Për mua nuk ka arsye, sepse Shqipëria i rezistoi, u prek, bugjeti u shtrëngua, një pjesë e investimeve u vënuan, u shtynë, por ama nuk urzua. Nuk urzua. Pra, ky është efekti, do thoshja, i parë në çështjen më themelore të efektit të politikës ekonomike dhe politikës fiskale të qeverisë. Letë marim një aspekt tjetër. Ka deklarata anti-shtetë. Konkretisht? Nga kreu i opozitës. Si mundit kja i që do bëtë nesër kryeministër thotë që të tëra ta persona apo ato subjekte që janë gjobitur nga një marsje këtej, do t'ju falen gjobat.
Po si ishte mundur të thuash kështu kur nesër pretendon të bëhesh kryeministër? Pra është një qëndrim anti-shtet, anti-ligj, nuk mund të ndërtohet shteti kështu. Do të nisit nga pretendimi që ato janë gjoba elektorale. Po si ishte mundur gjoba elektorale? Ke një struktur të tërë të administratës shtetërore. Pse duhet ta paragjykosh në këtë farfeje, në këtë mënyrë? Nuk është normale, nuk është normale. Ose ajo tjetra që thot do t'i heqim mësuesit, apo do heqim mjekët, apo infermierët që vjen në përmitingjet e majorancës, apo më konkretisht të themi të Partisë Demokratike. S'mund ta thuash këtë. Si qytetar ata kanë të drejtën e tyre të vjen në për aktivitete elektorale të opozitës apo të majorancës. Do t'i heqin ata punojësit e bashkive që drejtojnë konkretisht të bashkisë të Durrësit. A nuk vjen nën punësit e bashkisë të Durrësit në mitingjet elektorale të Partisë Socialiste dhe të opozitës? Vjen. Po atëherë, do t'i heqish ata? Jo. Pra, është koncepti mbi funksionimin e shtetit dhe mbi administrimin e shtetit. Pastaj ka të disa çështje tjera që janë pak jo kështu të rëndësishme, por që nuk krijojnë besueshmëri, apo nuk ndihesh mirë kur shikon që kryeministri i tënd i nesërm i bie dajes, i bie defit. Po nuk është normale. Nuk është normale. Jo sportive, më thua. Shiko, duhet kemi parasysh, si më thënë, traditën dhe mentalitetin mbizotrus në Shqipëri. Tazëm, mund të merret me sportivitet nga 18, 20 apo 30 vjeçaret, por nuk mund të merret me sportivitet nga tëra ata që se nga kryeministri presin gjëra shumë më serioze dhe shumë më të rëndësishme dhe nuk ka pse të zëmë kryeministri nesëm të shfaqet duke të hapë një aktivitet të madhe të rëndësishme politik duke i rëndarje se sa gjëra tjera. Pra, ka nga këto logjera shde, ka diçka tjetër që dëshmon për munges stabiliteti, që është si të thuash, peshkun det t'i ganin zjarë. Në kuptimin e ati që kush do t'jetë kryeministër. Janë, është Partia Socialiste, është dhe Lëvizja Socialiste për integrim. Partia Socialiste... Mundo shta mund përdojtë si një pretekst për të shkëputur, më thonë, ka zgjede. Dakord, le të përdojtë si pretekst, por kjo të regon që kemi të bëjmë me një njizje që është tepre e dobet në këta aleancë. Dhe unë duhet dalë gjithë një atje, tek besueshmëria që krijon për stabilitet qeverisës opozita. Në këtë drejtim, ka shumë drejtime, por unë jam duke argumentuar vetëm këtë drejtim. Pa i fituar akoma zgjedhjet, po diskutojnë se kush do t'jetë kryeministri. Socialistët, rast e pa rast, thonë 1-2 Edi Rama kryeministër. Dakor, është drejtë e tyre. Dhe pritshmëria është e tillë. Kemi deklaratat nga Lëvizja Socialiste për Integrim? Po, ndërsa deklaratat nga Lëvizja Socialiste për Integrim, deputetët e tyre thonë që do jetë Ilir Meta, kryeministër. Kjo punë nuk shkon. Pra, dhe vetë Iliri nuk e ka deklaruar në njëherë që nuk do jemë ose nuk duhe që të jemë, ose jemi të bindur që do marim shumë deputet, por prap në bazë të kushtetutës i takon tjetër kujt që të drejtoj qeverin. Pra, ka gjera të kësaj natyre që dëshmojnë që nuk ka një soliditet, nuk ka një kohezion të brëndshëm. Dhe të tëra këto të shpjen në pasigurin e një stabilitet i qeverisës për të nesme. Dhe unë besoj që këto janë argumentat mjaftushëm për të ndikuar të këta që janë të pavendosur, se të vendosurit shkone e zhjen me njëri tjetrin, militantët dhe ekstremistit e dy partive të mëdha. Të pjesë e konsumatore, këni fjallën? Unë e kam fjallën për ata që mendojnë, apo nuk janë të vendosur, apo shpesherë, si me thënë, besojnë teknikra, por janë të shgënjuerë, dhe
kërkojnë që ti mbushin mendjen vetes se për këtë votojnë. Dhe atëre, këto janë disa argumenta që të shpijen në atë që pse duhet votuar kjo majorancë dhe pse nuk duhet votuar opozita. Naturisht, ka pastaj arsye të tjera. Unë sot kam qenë në Berat, në një takim elektoral në Berat, dhe pastaj në Lushnjë. Në Berat mund të thonë shumë që pse u bën tërë këto rrugë në Shqipëri dhe nuk mbaroi rruga Lushnjë-Berat, apo Berat-Skrapar, Berat-Shorobod, dhe këj mund jetë një argument kritik për qeverin dhe për t'i mbushur mendjen ati që nuk do të votoj për majorancën, për do të votoj për opozitën. Pra ka argumentat të kësaj natyre, por argumentat mbizotrus janë e vërteta e këti ndryshimi që ka ndodhur, të jemi realist, ka ndryshime gjithandej ka ndryshime pozitive, po të marim fushën e bujqësis. Êshtë pjesa ku më shkoni dhe jo? Po, dhe që përkon me programin tonë. Unë personalisht jam ndërgjegjshëm që një nga çështjet themelore të programit tonë nuk mund të realizohesh dot në vitin 2000, ta zëm, edhe pse e kemi pas parashikuar. Por unë e njoh strukturën ekonomike të bashkimit evropian dhe njoh raportet ekonomike që krijohen midis ekonomisë shqiptare në tërësi dhe të bujqësisë në veçanti në Shqipëri me ato të bashkimit evropian. Dhe le të marrim një moment të këtij. U fillua ecja në rrugën e subvencionimit selektiv të bujqësisë në Shqipëri. Pra, jo një subvencionim total. Kjo do t'ishte e pa mundur, të se bën asnjë shtet në botë, por për BIM të veçanta, për prodhime bujqësore të veçanta, apo blektorale, ka subvencione. Pse bëhet kjo? Kjo bëhet sepse qeverit me akumulimin që kanë në bugjetin e tyre, krijojnë të ardhurat të tila që të mundësojnë që fermeri të nxjerrë prodhimin e ti në treg me një kosto të pranushme, relativisht të pranushme, dhe çmimet të mos ngrihen, dhe të mos krijohet pastaj e kontradikta midis ati që është blerës, që normalisht janë në qytet, po kudo, dhe fermerve që i prodhojnë. Pra, bujqësia europiane prodhon produkte me një kosto përgjithsisht të ullët dhe konkuruese, por të subvencionuara. Ti imaginojmë se çdo të ndodhte sikur ne nesër të ishim anëtarë të Bashkimit Evropian. Me njërë bujqësia shqiptare do të falimentonte, sepse ne kemi më pak të mekanizuar, infrastrukturën, do thosh një, ose inputet bujqësore janë në nivel më të ullët, se sa në Francë, apo në Gjermani, apo në Itali, për këtë do t'jemi realist. Atëre, do të vërshonin prodhimet bujqësore të Francës, të Gjermanisë, të Italisë, të tjera, në Shqipëri. Bujqësia shqiptare do të falimentonte. Dhe për të parapërgatitur, deri në momentin që ne do t'jemi vendantarë në Bashkimin Evropian, ne kemi filluar politikën subvencionuese. Por mbi bazë projektesh, për pemtarinë, për vreshtat, për ullishtet, për blektorinë, tani edhe me politikat për ndërtimin e bloqeve me arrore që quhet, për arat, lajthit, për shegjit e për tjera. Pra, desha të them që kjo politik është futur në shinat e zhvillimit dhe sigurisht me forcimin e ekonomisë shqiptare kjo do të shtohet, mbështetja financiare do të shtohet, pastaj nuk është, si me thënë, një gjë e rastësishme ndërtimi i rrugve, jo vetëm i akseve kryesore, por edhe infrastruktura rurale. Kjo ndimon në ulljen e kostos së prodhimit bujqësor, në kursimin e kohës dhe në shumë gjërat tjera. Pra, duhet them që politikat agrare, politikat bujqësore janë duke u zhvilluar. Dhe kjo është një argument tjetër i fuqishëm. Unë nuk duhet që të përsëris, por a ishtë një argument i drejt që ka përdorur kryeministri në disa takime elektorale në lidhje me heqjen e taksës për drithin, për qumshtin, e për ndonjë produkt tjetër bujqësor, si që ka thënë opozita. Ka një gjashmëri, me premtimet që bëjnë? Jo, shjo, është vetë vrasëse, po që se do të zbatohet vërtet dhe tani. Të heqësh taksën doganore të grurit, apo të qumshtit, apo të ndonjë produkti tjetër. Atëre do të konkurreshi me njerë, bujqësia jonë është e pa përgatitur.
do të dilin jashtë loje femërat vendas. Është pa përgatitur për të qenë kompetitive, për të qenë konkurruese me produktet bujqësore europiane. Kështu që për një farë kohë ne na duhet që të mbështesim zhvillimin e fermave bujqësore, të subvencionojmë në disa drejtime të caktuara që sillin zhvillim dhe prodhim për treg, si këto që përmenda, por dhe të tjera, aty, dhe akoma, si me thënë, ulje e taksave të jetë graduale dhe paralelisht me avancimin tonë drejt bashkimit europian. Kjo nuk është një politike mirëfillt proteksioniste, me njëse politika proteksioniste përdorin edhe vëndet e bashkimit europian, edhe bashkimi europian vetë në raport me të tjerët. Për shembull, ne kemi si vënd, kemi të drejtën të eksportojmë në vëndet e bashkimit europian 2.000 ton peshk me taks zero. Dhe për çdo ton mbi këto 2.000 tonët që mund të eksportojmë në vëndet e bashkimit europian, kemi një taks për 12.5%. Që, pra, nuk është kështu, as vëndet e bashkimit europian nuk i kanë zeruar taksat doganore midis vëndeve të bashkimit dhe nesh. Dhe vëndim antare dhe nesh. Pra. Dhe Gjuveli, për ta përmbyllur, pyetjen që nisëm, me një fjali, pse duhet ju votojnë votuesit shqiptar? Votuesit shqiptar duhet votojnë Partinë Agrare Ambientaliste, pikrish për këtë program që thash, për këtë kontribut që kemi dhënë deri më sot, dhe për kthjelltësin dhe dobishmërin e programit që ne kemi, programit cili integrohet në programin e qeveris, por të votojnë edhe për diçka tjetër. Një tipar që nuk e kanë, do thosh, një të shprehur si ne partitë e tjera. Kush është? Është karakteristika jonë dominuese si një parti e prirur drejt bashkëpunimit, drejt mirë kuptimit, drejt pozitivizmit, drejt konstruktivitetit. Nuk ka parë njëri deri më sot që deputetët e Partisë Agrare Ambientaliste, apo dhe nga unë vetë, të jemi bërë pjesë e konflikteve, pjesë e sharjeve, pjesë e zënkave. Aq sa kemi mundur, aq sa kemi pasur peshën tonë politike dhe elektorale, kemi qenë pjesë e zgjidhjes së problemit, pjesë e zbutjes së konflikteve. Dhe unë besoj që politika shqiptare ka nevojë të emancipohet shumë, ka nevojë të ketë më shumë qytetari. Sinqerisht u them, shpesher edhe unë si shumë e shumë të tjerë ndihem i mërzitur, i zhgënjur nga shumë debate boshe që bëhen në parlament dhe pa etik qytetare nga kushdo që bëhet. Unë nuk do të aprovoj edhe nuk e aprovoj, dhe unë nuk jam për këtë lloj politike, absolutisht jo. Dhe kjo është një karakteristik e Partisë Agrare Ambientaliste dhe e eksponentëve të saj. Dhe pikrisht edhe për këtë, dhe më të tërë ata që janë të mërzitur nga konfliktualiteti i politikës shqiptare dhe duan që të përfaqësohen me njerëz më qytetarë, me politikanë më të urtë, me politikanë më mirë kuptues, më bashkëpunues, urdhëroj ja ku e kanë Partinë Agrare Ambientaliste dhe le ta votojnë atë, sepse jemi të lodhur, jemi të mërzitur nga konfliktualiteti, nga vazhdimi që njëri shkon këtej dhe tjetëri shkon andej, dhe, si me thënë, vëndi pastaj ecën me ritme më të ngadalta për para, kur mund të ecte shumë më shpejt. Të mos i rikthem gjërave tjera, pasaj se do rihapesh diskutimi, por edhe kjo është një nga arsyet se pse duhet të votojnë. Pra, të votojnë për programin, të votojnë për karakterin që ka dëshmuar dhe i mësot partia agrare ambientaliste, dhe të votojnë për seriositetin që është faqë në qëndrimet politike dhe në aftësin për të bashkëpunuar. Partia Agrare Ambientaliste është e dëshërueshme për secilin krah të politikës shqiptare për të qenë pjesë e koalicioneve apo e bashkëpunime, por ne kemi zgjedhur këtë koalicion ku jemi dhe edhe në këto 4 vjetë do të vazhdojmë në këtë koalicion. Në Gjuveli, unë falenderoj që ishe pjesë e emisionit Këndvështrim. Zoti Kola, unë falenderoj që më ftuat dhe edhe njëherë ju uroj sukses e emisionit tuaj dhe televizionit tuaj. Faleminderit juve. Të ndërruar televizionistë, ky ishte emisioni Këndvështrim për sot. Unë kisha të ftuar zotin Lufter Gjuveli, kandidat i Partisë Demokratike për qafën e Durrësit, por njëkohësisht edhe kryetari i Partisë Agrare Ambientaliste. Bashkë mirëpafshim në emisione të tjera.